Do të ndryshojmë temën e informacioneve tona për të folur në lidhje me hetimet për deputetin Marr Froku, të cilin do të vazhdojnë edhe për 3 muaj të tjerë, kohë për të cilën do t'i duhet të prokurorisë për të ardhur lehtë porositë për veprimtarinë, gjithashtu edhe pasuritë e deputetit nga Italia, Greqia dhe Holanda. Gjykata refuzon Marr Frokun. Hetimet për deputetin Marr Froku do të vazhdojnë edhe për të paktën 3 muaj të tjerë, kohë që i duhet prokurorisë për t'i ardhur letër porositë për veprimtarinë dhe pasuritë e deputetit nga Italia, Greqia dhe Holanda. Por, megjithse ky vendim i organit të akuzës është kundërshtuar nga deputeti në gjykatën e lartë, kërkesa është refuzuar nga kolegji. Vet Froku, i cili ka qenë i pranishëm në gjykatë, ka reaguar pas vendimit duke quajtur të jashtëligjshëm. I pohuar nëse i rrezikohet mandati i deputetit, Froku tha se ka munguar në kuvend me arsye. Gjatë seancës në gjykatën e lartë, Froku ka hedhur akuza ndaj kryeprokurorit, i cili me mbajtjen e tij në burg po i shkatërron biznesin dhe familjen. Të hënën gjykata e lartë do të shqyrtojë një tjetër kërkesë të Frokut, këtë radhë për ndryshimin e masës së sigurisë.